us play! Knock, knock, are you alone? No one's out here and I was not followed. Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good. Ha, baby. Na një lejtli, shkundi muj së pom edhe dhe i treti sanet po ndrojnë të munu më koni njeti foj është jam jam a jo bashi kejti lejti shoqet që të thunë si ap lejti së shpejtit harojnë si të bojnë frajrë për veti mas leti ishkon mi dhonë fun ma para se me pas diçka ma shumë na a po të kujtona të kom shka këtu dhimbje tënë këtë kona së kom shka shpjegona veç po sigurona që je mire dhe me një herë po largona rrugve me shi komër shumë ftoftë dhe s'ka dashni iram rrej fërt, jetë shpejt stuhi unë e pres me kulli apo njesh edhe ti vetën sikur unë e i tretën tu e një fajtur vetën që s'muna me ta ofru unë e ty jetën e ondrave shtigjeve tarta brigjeve t'kaltra jo distancave t'larkta plot limbje, lot faqe tuat lakta serish për dhe plaga